Dhe parë grupin, situatën, futbolistët, ju keni qenë pjesë e atij suksesi historik. Nëse analizon, le të shohim edhe talentet që janë bashkuar së fundi ekipit kombëtar. Është një skuadër me më shumë hyje, por ndoshta nuk është akoma aq grup sa për të synuar diçka të tillë. Si e shikon? Gjithë shumët tani janë në shumëri që shumë rëndësi që vjenë në kompetent që matë madhe për në gjërat dhikë shumë të nështë asë sa e po kapacitetin ose këse gjithmonë po mundësi për me bu ma mire dhe gjithmonë kompanja të dhikë që jetë më tëmë se maksimum shtu që tani ka që kanali ka të rinë janë jashtë të nusë kvalitativ, herën e fundit në më vanë që në bëri debut Aslanit, si ka ditë me Gjordin, ka bërë një parishikja rëzë të nusë të njërë, pra të një tituar dhe një lejtar që ka kvalitet jashtë të nusë të maja, dhe nëse vazhdojnë me të rritëm në siguri që dhe jetë një ekip të më të makë, pastaj ndrojtje me kemë gjithë se ndrojtja e Serie A, pastaj kemë edhe në shkutën që duke bërë një shumë mirë dhe sulmin, që që me ndoj që si stafë ma herët i kemë gjitha mëndësi për të kvalifiku dhe të kemë pak fatë edhe pas një dëmtim atëherë jam shumë i bindur që do të kvalifikuam.